E mora shoqëzën për krah, e matë me rrugën ca nga ca, si ku në ndilë dhe nga largë diqka. Pazuri dita përëndoj, pazuri nata në mbuloj, pazura shoqën ta pushtoj. E qasin kur e sjell në dërmend, kur sjell në mend, atë vend, asë roj, asë vdes, por jam pa mendë.